Dal nga dalë ardhëm edhe tek pjesa e fundit e kësaj prive, bëhet fjalë për të patronat e kësaj jave. Vetëm mund t'ua përmend disa emra, Rita Ora, Dhurata Dora, cilat prej tri këngëtarëve tona do t'vinë me një bashkëpunim, e plot të tjera i ndjekim bashkë vetëm pas pak. Këngëtarja Adelina Berisha dukshëm vërehet se ka ndryshuar pamjen në saj me detaje si hunda dhe buzat. Të shosh këngëtaren para disa muajsh dhe të shosh fotografitë e fundit të postuara nga ajo, do të vëreni qartë se Adelina ka zvogluar hundën. Kryesisht kockën e lakuar, për nga jashtë tashme ka kthyer të lakuar për nga brenda. Buzët e saj kanë pësuar një trashe të menjëhershme, por jo të egzageruar. Ne kontaktuam me Adelinën, por nga ana e saj nuk morëm pohim, por një jo të madhe. E juaj është të gjykoni se e ka bërë apo jo. Si do qoftë, po duket më bukur. Sipas disa burimeve, po flitet se Zanfina po përvesh mëngët saj për këtë verës. Ajo do të realizoj shumë shpejt një këngë ku në të nuk do t'jetë vetme. Gjithmonë duke jo referuar asaj se çfarë kemi dëgjuar, thuhet se në këngë do t'jetë edhe Teuta Selimi e Shkupianja Big Mama. Përveç tjerash, Ismaili ka vendosur që pas 3 vitesh të na rikthehet me një fotosesion, që do ta shpalos shumë shpejt për gjithë ata që duan ta shohin. Për duke në saj është përkujdesur Studio Selma dhe Kaci, ndërsa përveshjen kreatorja Fitore Jaha. Tek jemi tek nëna madhe, po ju sjellim edhe disa informata. Këngëtarja ka filluar xhirimet e klipit më të ri të saj, i cili është në bashkëpunim me një reper nga Zvicra. Kënga është duke u vizualizuar në Maqedoni dhe pas 2 javësh do të jetë gati për premierën në Prive. Këngëtarja Rita Ora nuk po lën ditë kaloj pa qenë pjesë e mediave të shkruara për punën e saj. Seriali që është duke thyer rekordet botërore Empire ka javën tjetër episodin e fundit të sezonit të parë. Në këtë serial ishin emrat të njohur të muzikës botërore, Snoop Dogg, Jennifer Hudson, e për ta finalizuar me sukses do tjetë edhe Rita Ora. Seriali ka thyer të gjitha rekordet dhe është prodhimi i televizionit amerikan Fox. Për Ritën do tjetë mundësi e mirë të deportoj këtë verë me albumin e saj në tregun amerikan. Dhurata Dora apo këngëtarja që është shëndruar në fabrikë të hiteve duket se nuk e ka ndërmend të pauzoj. Ajo është duke punuar në këngë dhe klipin e ri që do të finalizohet gjatë muajit tjetër, normalisht në umbrellën e Max Production. Kënga nuk do të jetë ndryshe nga që jemi mësuar të dëgjojmë deri tani nga Dhurata. Stili dance i ndërthurur me reggae do të na shoqërojë përsëri nga Bukuroshja. Marigona Jelliqi është një tjetër emër shqiptar që lën shtetet e jashtme për karrierën në trojet tona. Dafina Zeqiri, Dafina Rexhepi ishin disa nga emrat që filluan karrierën e tyre në studion e Blackfish Entertainment. Njëjtë mendon edhe Marigona që do ta ketë fatin. Prandaj ajo sapo ka përfunduar klipin dhe këngën në umbrellën e Blackfish Entertainment. Me titull Me ty, Marigona po bën përgatitje për albumin e saj të parë i cili do të pritet të publikohet gjatë sezonit veror. Të dashur priveiste, faleminderit që gjithmonë jeni me ne. Unë ju lë sërish takim javës që vjen sepse për sonte përfundoj. E ju mos harroni të jeni pjesë e portalit ton prive.al për të gjitha më të reja dhe lajmet më ekskluzive sa i përket showbizit shqiptar. Deri në takimin ton të radhës, një weekend të këndshëm. Natën e mirë.